ka caktu, por që është haloma interesant se cila do tjetë ajo ditë e fundit e kësaj bote, pa fije dyshimi do tjetë një ndër gjumat e ato ajo gjumat do tjetë fundi apo si që thotë në të zhargonin e përditshmërisë, finishi i gjithë asaj maratonet të gjatë prej Ademit a.s. e deri të njeriu i fundit, të cilin nuk e dimi se kush do t'jetë, edhe të njëjtën kohë do t'jetë ajo ditë e madhe që do të bëhet dita e Kiametit, për cilën nuk ka ditë ma shumë që ka përmendë Allahu se sa ditën e Kiametit. E ka vënu emnat ndryshëm, edhe të njëjtën kohë na ka obligu neve që atë ditë me besu, edhe me urujt prej asoj dite, se në atë ditë do të zbulohen të gjitha sekretet, edhe do dalin në shesh, dhe asgjë nuk do të mbetet e fshet, prandaj besimtari prej tash përgatitet dhe ruhet dhe kujdeset që ajo ditë cila kur do të jetë me Zoti i din, për nuk ka çfarë pa ndodhur, e inshallah dalim para madhnisë Allahut faqebar, edhe inshallah na shtan me ftyrë, me nder dhe mbi të gjitha çka neve na intereson. Allahu na mësoft dhe na pranoft, ja Rabbi, imanin, besimin ton, sinqeritetin ton, se është shumë rëndësi ne t'i fnujmë kujdes kësaj çështje, se do të vjen momenti kur shumë njerëzve do t'i shtuken në veprat, edhe do të meten në pasërvombe, e është mirë me bëni pyetje vetit, ato vallë, a do t'jemi edhe na, dhe askush prej neve nuk ka të drejtë me thonë se unë jam imun i kësoj gjendje, se këtë varët soj kemi kushtu kujdes, sinceritetin, sepse pas sinceritet, Allahu do t'i zhduk vepra. Nashta ka prej dikujt, i cili nashta nuk është edhe musliman fare, nashta punon e kontribon e jep humanitete, bën solidaritete, mirë po nuk e ka për Zotin. Zotin nuk ja pranon. Kretu janë altan me vnu se ki për Zotin. Hi e piluhen veprat kanë të shëndëmon. E për qëtë sinceritet të dashurit e mi, pejgamberin a.s. Allahu e ka dërgu. Edhe të njëjtën kohë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shumë peripeti, me shumë vështirësi, është balafaqur, ka vuj. Edhe në vazni vujtjet e pejgamberit a.s. për me mësu njerëzit që me i bo veprat për Allah. Jenë vujtjet të shumëta. Një ndër vujtjet që i ka vujt pejgamberi a.s. për me orë deri të kjo gjendje që njerëzit të adhurojnë Allah në pasër, edhe mos të bojnë shoq ati, është vazhë të dashur, ata kanë tentuar në fillim të thirrjes profetit, të thirrjes pejgamberit a.s. njerëzve, kanë tentuar me ndiku të migja i tij. Pse të migja? Se migja i pejgamberit a.s. Ebu Talibi ka qenë në vend babe e ka rritur pejgamberin tonë a.s. Edhe nër kupën e qiellit, njëri cilin e ka dashur pejgamberi a.s. ma shumë se sa ligjën e vetë, Ebu Talibin nuk ka pas. Pse? Sepse dashuria e Ebu Talibin është brymus të Muhamedi a.s. si fëmijë, duke qenë jetim. Edhe madje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka qenë jetim, e është rrit jetim, e është ka përcy vujtjet të natyrave të ndryshme, se jetimin para durve me moj të vazni. Ati mungon përdhenja e hanës vetë.
ati për i mungon dashuria babës dhe vetë. E u munu Abu Talibi mungesën e dy prindërve të Muhammedit a.s. me ja shoqëru me lloj mundësi dhe afërsie. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtu nuk i ka harruar. Kur sa që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që kurrë nuk e ullë me hongër bukë, pa ullë në sofër. Le që nuk e ullë, ma kurrë nuk ka guxu kush i pari me anis, me fillu shilin me bismillah, pa anis pejgamberi a.s. dhe të koni vogën. I në habit fëmija se Abu Talibi ka pas shumë fëmijë, kalablak, fukarallak. Edhe të njëjtën kohë ju ka thonë, kur nuk u zëni me ullë, pa ullë Muhammedi a.s. Nuk u zëni me anis, pa anis Muhammedi a.s. Po që është halon ma interesant në zinë habit se fëmijë kalablak, edhe kanë harru të konë me pejgamberi vogën a.s. Ka thonë gjërni ku është Muhammedi a.s. se nuk kene mja nisë pa urdhaj. Sa ato ka folë zotëni. Pejgamberi a.s. të konë fëmi u konë zotëni o vlazni. Të konë fëmi o vlazni jetim, pa non, pa po. Ai pejgamberi Allahut ka dhonë si hariqe, ka dhonë shaja, edhe përgëzime, se ajo është lider i arshëm i njërzis. Ajo të jetë shpjetimtar i shoqënis, ajo të jetë vule pejgamberis, ajo të jetë një imam, Muhammedi a.s. Edhe vllazni që ka shumë interesant, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u bë pejgamber, agja i tij nuk e pranoi pejgamberin. Gjithë këto benefite i ka pas, gjithë këto afërsi, e ka afru pejgamberi a.s. miqen e vetë, e u munu, mirë po, pse ai nuk e ka pranu islamin, ai ka punë me Zotë. Ka me dhonë dërimin të Allah, ka me dhonë dërverin të Allah. Mirë po, një shërbim që e ka bo islamin, e Abu Talibi, duke qenë jo besimtar, shumë është interesant. Krejt muslimat që të më shumë komë nuk punën me apo qatë shërbim që e ka muaje. Se sa ka qenë gjallë Abu Talibi, kur nuk kanë guxu kufar, kur e shetet, mushrikët, me sulmu Muhammedin a.s. E sprovën e parë që ka kalu pejgamberi a.s. Ndaj kur e shetet ka qenë, se pejgamberi a.s. kanë tentu me hjek mburuja. Me hjek që kanë mburuja. A di që kanë mburuja, është istikama, është ai kanali i cili njeriu apo ushtria e pregatit për mu mbrojt për i sulmit të armikut. E këtë mburuj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë e ka pos agjen e vetë. Abu Talibi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pos veç Abu Talibin miq. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas miqë dhe Abu Lehebin. Se kur flasëm për Abu Lehebin, flasëm ndryshe, e mallkojmë, edhe e kënojnë atë tëbbet jedar bi Lehebin u atë tëbbë, që ka të pritë Allahu, se ka qenë armik i përpetum, edhe armikësia ka qëshet o vlazni, që ka mësë njeri për tyne, pas ka mundësi një njeri më koni të tresfe, po është i drejtë, është i sjellë shumë, është i besu shumë, është i kulturu shumë, ka mundësi. Po ka dhe një njeri cili është jo musliman, është armik, është gjakatar, është i padrejt, është zullumqar. Paska, pejgamberi a.s. të dy i ka pos njënin aqë si Abu Talibi, po shumë i drejt, shumë i besu shumë, shumë i afru shumë, shumë rahmetçi, shumë i drejt. E miqen tjetër e ka pos Abu Lehebin, shumë gjakpërs, kriminal, agresor, njeri i parahmet. Edhe me se cilin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ditë mësirë. Që të të më mësu këto, që të të më mësu se për para ki njerëz, në ashtë të dytë një pikë të kohë, nuk besoj që është besën ti, nuk pranoj që është pranën ti, nuk janë që është jetë ti. Mirë
po ti duhet mi ditë mi dallu. Se ky tjetër I cili është paqësor, ti duhet me shfrytëzu këtë paqësi. Por nëse ai tjetër është idiot, është anti-vlerave më njerëzore të mundshme, po dhe me të me ditë mosirë. Prandaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur thënë parë kur e shitve, e ka kalu me sukses. Qysh, nigjen e vet e bu Talibin ka dit me afru. S'po muj me të shti ty me besu, se besimi është çështje mes teje dhe Zotit. Nuk u metën në kufër e bu Talibin pëse s'ka dit pejgamberi alayhis salam I bota vet. Mos me po dikujna me shkumeni janë qëto. Se me po vaki qështu me shkumeni dikujna I tel pe I moni. Kush ka dit më mirë se pejgamberi alayhis salam? Mi thirr njerëz në Islam. Po apo është ti musliman o nuk bosh, kjo nuk ka problemi ja. Ky nuk ka problemi joni. Problemi joni është a dina na ty me të thirr. Problemi joni është a di unë me mojt e më bo pasyre mirë. Që kjo problemi joni. Nuk ka problemi joni te anis më folë. A ti beson Allah. Se kjo është çështja e Allahut. Kënë dënë Zoti o vëzat. Edhe kënë dënë e në humbje. Nuk është ndorë tonë udhëzimi, se me konë ndorë njerit, ja kesh udhëzu pejgamberi alayhis salam, e bu Talibin, ja nuk delë në bot një njeri që e koni të afërt, tjetër sfe e që si dhamë zamra për ta. Pa pejgamberi alayhis salam o vllazni, aq shumë ka koj, kur ka ndru jetë e bu Talibin, sa që thuhet për të I kanoj sytë, atë shumë me ditë ka I pa hongër e papi, jo pse ka tek migja, se po ka dollë pa iman. Ka dollë pa iman, se ka po pejgamberi alayhis salam, veç tu la ilaha illallah, veç tu la ilaha illallah, o migjë, morë më ke rritë, ku qysh më ke rritë të mund, qysh me ju në bohë, nesër ditë kiametin kur dalë, para mallnis Allahut e ti me mos me kohë xhenet. Po që të ka pos dherë të Ilumja I për veti sallallahu alaihi wasallam. Qëfar dherë të malë ka pos. A në vëzni, a ti shfar gjendje na jena sot ka muslimat? Shpesher gjykojme për të tjertë pa ditë. Qysh? Një njeri kanë zonë dhe kanë gënë me vëmendi shtonë. Një njeri kanë zonë dhe kanë klubnote, edhe një njeri kanë zonë dhe kanë gjami. I pori, musliman një njeri ku qësh, I klubnote në zonë dhe kanë, po ju hime bota vetë. E dhe kanë zonë të bota vetë, ku? Klubnote. Që në kushtë të normale s'ba me kohë muslimoni I mirë, muslimoni të debatëshëm, atë. E këj tyte, që që doni deka këto? Kur pa u falë në gjami, që që doni deka këto? Po kjo hi me vija. Kjo hi me vija arkën e gjamis. Po hi me vija arkën e gjamis. Edhe tash, filoni deqin ka feq, filoni deqin gjami. A, kjo që dek gjami, kjo në gjyllët e në gjennet. E kjo tjetëri, kjo në gjyllët e në gjennet. Qëta na jena? Po burë, kjo nuk kam dorë tane. Asë nuk më dërtemë. Po ka dalë më rëburë, se nështë a kjo uhime I këthy njërës ndim, që na kemi rasë dhe në gjë njëri, që u bo se për uhi, e I ka thirë njërës, e I ka këthy së asodit e pjesa ma modhe, e një gjamije, është gjemove që asoj që t'i klubin treqë, e së një këthy në gjami. Po më të bashku këmi I thirë ata? Ata këshën pashtu. Rëndaj gjematli, mirur na pak ma shumë me vetë vetëm. Për që ta përdo njës të meqë. Lakma në fejnë ati që najtë, ma najtë se te. Mos lakma në pasunin ati që ma najtë se te. Pse pasuninja e kësoj bute është ti vlojdoshtu me kom në Allahun mirë. Lakma që ato që përdel me folë sa bohin gjami. Lakma në qatë I cili e ka dorën e shlirje për Allahun, I shlira njerës. A në shëndet e në pasuni, qëra po që është laku është.
që për 1 kilometër shtrim, shko për qërë 1 kilometër shtrit. Dija për kilometër shtretë se ta ka thonë Zotit. Pa dhe për vëlloti i livri dur shlire, konë shlire, dhe për vëlloj janë sa njeri gjithë nope ka nej qurë. Kun gjumë sys ka shti se smutë, o vëlloj. Që në njeri i cili nuk komi ngi e vëllat e vetë. Dhe aj, kënëm që me pasunin që teki, vëlloj kemë thonë rahatë. Pse shumica sët e njerëz vërtur, qërë mozën, që ka përra ndohë, për këtë punë, të me folë edhe në hytëve. Vëllazën, do të me bo apel, veç jove që e lanë pas, Mitrovic, me rëthin, përmis, 7 varons të ko, vrosje tentativë, plages, therje me thika, grithje, rohje, banditizëm, maskarallak, që pëtë bëjbe, rrafshile, që 8 dit e 8 në, kur rahat nuk jam, të munu me më, pajtoa tonë, afra tonë, këshërë tonë. Pasha Allahin e mandje në qështë, të pësurë sa tje. Një rast me pajtu, njoni për thëtë, për mitrovista të rast të thaja. Si kur do shtë më thonë që a ke lipti këtë shkon re që ata tutë të tje. Që shtë në fa, që njeri me që me rvesh me i sharetë të ma. Po të thëtë. Ndaj, unë i kisha posë shef, këto fjali që po i thëmë këto. Mi përcjellë më rëburë, edhe mi u thirë më me posë mundësi, që të fjallë të mija mi një peqi tuj, me fillu ku fillë Mitrovica, pej vajteshit, e me mujtë kutë përfundën, në qo punë kjo kështu mërlonë. A e dini veç, brenda një ovdite sa shkurërzimi ka ndërë në Kosovë, e në Mitrovica. Të i lonë fëmin uvëve o burë, more që se rritë fëmin nonave, e babajve, more mretin e të jesë bere badeova to se kënoqë, o gji. A jetë keqë, more më rëvlasni se do më në që të toka, more që a jenat, qo po more këtë kohë që peshë, një dyve që hyqëm mu vro, hyqëm mu plaku, hyqëm me vjellë, hyqëm me po kurvni, hyqëm me po zeno, hyqëm me po me thyje, me shtatruhe, me prishe. Moni mëse ko zëtë mëre këto. Valla bina nuk qëndërët mëre pushtë. Prandaj, duhet mu afrua vlasni. Pse mëre burë, gjithë kja trimini me zveti, ku patëm shkijet këto, ku metën gjitha ta trima, ku metën gjitha të push, ku metën gjitha i plëm, ku metën. Që po të bëjbe 4 onë të bëtës nuk në nëzajke, në udëke, largë, ku fini derin, në kukse deri, në blokë s'këmena me shku. Ndaj, popull, jemi një situatë, sëtë vendosë për fotin tënë, në Washington atje. Sëtë, e na me posë, kësilloj armitësien, deri këtë nive, që me mujë veç me gjibinje një tjetër. E valla kuku tani. Valla kuku, po ka talë në Allah. Shumë zullumi madhë të botë. Zot e kanë dalu zullumin. Zullum të madhë. Allahi dhul gjelal në udhëzof, e në drejtof, e në pastrof. Amin ja Rabbi. Amin ja Rabbi. Na mu dërzu ju. Ja. Kela u munu. Që prom, elhamdulillah. Në 10 nëmës, pas namazit jacis, i kemi pajtu 3 familjen e në nëmë, me një familjen e në nëmë. Në mi qyrin qëzimin më rëvlau. Pasha të vau në zëtë, arush më konë, nuk i gjuhet mërë njëri të ashtu me thika, me të munu me ajike dhe krymë të nësë nëse një vejle më rëvlau. Shko kura bre halo, kur pja përmeni Allah. Kena me tonë për Allah. Që kam i thonë Allah, që është milonë me vlozët e mi të vëro me zvejti, kalëzëm ti mund. Që është e një vete në mirë, bimero me fjetë, e vlozët i tënë qakë me zvejti. Ja nuk të rohen kështë vlozër,
Mani letëson edhe neve pak. Mani Rahmet edhe ju neve pak. A është ashtu aja? Nëse, tash për du të me kom publicë, edhe në kam familje më burë, edhe në kam fëmi. Të unë ju po keni kohë me shkune për detin e për të na unë. A është ashtu aja? Të si du të me fuj. S'mod kështu. E në dojnë para mahnisë Allah. Një po edhe t'i drenon. Unë nuk lejaj që në shërë mu për apë fjolla, hajde mysëm filonën ose, hajde gjujna filonën ose, hajde therën filonin, vjen më la fatmiri edhe në pajtër. Ja, nuk e lejaj në këtë punë, me ndërë. Le të jekë për ju bëj selam atyre që rinë kafiqa, e ata që rinë gjami, e ata që hojnë fiqa, e ata që bojnë që ka zbojnë, le të harrojnë këto, le të harrojnë. Ndo hata ile, pështetës për ziti, s'ki ku me shku për shpije. Më dhëtë me të hy, ama që organizovti, e dili njerit prit ka 10 vjetë, e që me rëthiken pej fure, e pëshe njerit në mbarke në krye 4 munësh, edhe këtë që më la fatmiri se ta pajtan, ja, kështu nuk pa. është e vërtet. Jo jutë. Pra nda nuk ju flasë që juve këto. Po në përmjet ti fjalimi, po du me synu, tek çdo mendje ndritun që i thët vetit musliman, e i thët vetit shqiptar, pesimtari Allahut madhënu. Që keme do lëgari dhe na para madhënisë Allahut. Prej ka e kena morë na gjoku ka që lirë. Gjoku shumë e po që mi ndaj. Shumë i shenjë. Mare ti, a e dhe më vojtë është, a e dhe vlazni që ka raste, i throsi njerës, që mund vjen mora me kalëzu, unë e që ka një që ta 2 vesh me mi, po që dita me që s'u kanë rritë veshtë. Që ka një unë me që ta veshtë, është do është veshtë se autobus të posë, se pasyrë të autobus, se telefon, ishtë të trek, valoj për. Shumë është interesant kjo punë. Edhe që ka vlazni, është gjendje që me ju kalëzu juve ju rëqedhe të kura. Ju nashta dhe nashta të kunja dhe qëtë zemra, pa nuk e qëtë. Mirë po qëka? Kujdes o gjenetin pyri. Kujdes o gjenetin pyri. Zotë e dhe mas vitë në fanë se pak nashta e zotë, po ta qëtë të shëllit në fanë. Sot këtë Kosovën këna me qitë postoqinë këna dyra ose shumë të ramar në urën të muftisë. Pra ndaj për një gajnë e burra për i zërë Zotit, për 5 centë për pjetë, gjendë të hamë në leukemi, gjendë të hamë në smundje të ramar, mos të vëzët, kërkush nuk është imoni kësaj punë, edhe kërkush në Kosovë nuk mundet me trajtu leukemin, edhe nëse ko rogën 2 njera, që rogë kushë. Pra ndaj, për hirë të Zotit, sa keni mundësi, pësheni sytë edhe logaritës që qaj fëmijë o fëmija jëtë. Pësheni sytë edhe logaritës që qaj prind o prind jëtë. Qështë nuk është do këty më organizu edhe me arë e me të një mundë. Kur s'ku është me një mundë nëse nuk me në qështu? Mirë po ty s'ta mërmenja, ti mos u lëdhë, se ka burra që ndihmoj, ka, se mos me post në shumë toka. E shumë asotin në zadim me kësi dhe njerës, e me kësi burrash që i kam dhe të thëtë dherë me so kanë mundësi. Pjesën tjetër e lojmë Zotit. Zotit rrujt që është të që bërë, apo në 3 zonën të djallë, edhe që të mos mungo, hajde më shpesh. Allah i të letë.